Ndërtimi i tregut të ri të fruta perimeve në qytetin e Durrësit është vendosur ditët e fundit në qendër të vëmendjes së opinionit publik. Kjo jo vetëm për ecurinë e punimeve, por dhe nga reagimet e vetë tregtarve, të cilët tashmë janë shpërndar për të punuar si munden, pasi vendi i caktuar nga bashkia për ta, fusha e Rërës, nuk ishte i duhuri sipas tyre. Artjon Barjamaj, kryetari i Forumit Rinor i Partisë Demokratike në Durrës, ka reaguar sot në lidhje me investimin e bashkisë për këtë treg. Ai thotë se vlera e ndërtimit të këtij tregu është tregues i qartë i abuzimit të bashkisë me këtë investim. Po investohen 530.000 €. Pra përsëris dhe njëherë, 530.000 € vetëm për rikonstruksionin e tregut të qytetit të Durrësit. Nuk do ndryshohet struktura, praktikisht struktura është e njëjtë, po bëhet thjesht një rikonstruksion, një rregullim i fasadës dhe gjitha kjo do i kushtojë qytetarëve dursak 530.000 €. Si pas ti, ajo që duke qartë është se punimet e nisura tregojnë se nuk kemi të bëjmë një ndërtim tregu të ri, pasti struktura nuk ka ndryshuar, por me një ndërtim me të njëjtën struktur, që kushton një vlerë jo të besueshme. Në këtë investim ka korrupsion, sepse është e pamundur që të ruash të njëjtën strukturë, të ruash të njëjtën formë punimesh, të bësh vetëm disa hekurishte, të rregullosh, të sistemosh disa rregullime fasade dhe të shpenzosh për këtë pjesë 530.000 €, ndërkohë që në vende të tjera janë investuar 50 milion lekë të reja, 60 milion dhe janë ndërtuar shkolla. Kështu që këtu është e qartë që kemi të bëjmë me një abuzim. Penalizimi i këtij investimi nuk është vetëm vlera e tij, sipas kryetarit të Forumit Rinor të të rinjve dursak, por dhe papërgjeshmëria e bashkisë për të sistemuar si duhet tregtarët. Sipas tij, edhe në këtë rast bashkia nuk mori parasysh asgjë dhe qytetarët, taksapagues dhe tregtarët drejtpërdrejtë po vuajnë pasojat. Kjo është e keqja këtu në Shqipëri, se këtu përveç se vidhesh nga institucionet, këtu të shkatrojnë edhe biznesin. Këtu janë rreth 300 tregtarë që në situatë shumë vështirë ekonomike, me pandeminë, me situatën me Covid, me problemet nga më të ndryshme, me shumë vështirësi kanë arritur që të mbajnë familjet e tyre. Dhe tani ndodhen përpas situatës që bashkia i dha një urdhër, dilni nga tregu, për rreth 2 muaj, 3 muaj nuk do keni mundësi të tregtoni, se si do i mbajnë familje të tregtarë nuk i din askush, se si do ja dalin ata për të përballuar shpenzimet e fëmijëve, të familjarëve smur, nuk e din askush pasi suport nuk i është ofruar nga bashkia dhe situata për ta është e paqartë. Investimi dhe ndërtimi i këtij tregu, sipas kryetarit të Forumit Rinor të Partisë Demokratike në Durrës, tregon dhe njëherë abuzimet e bashkisë që ka nisur që me leje të ndërtimit, plerat, shkatrimin e arkeologjisë dhe menaxhimin e situatës së tërmetit. Të paktën për 20 vitet e fundit, bashkia Durrës ka treguar se është institucioni më i korruptuar në Shqipëri. Kjo filloi me leje të ndërtimit abuzive, vazhdoi me pjesën e skandalit të plerave, vazhdoi me shkatrimin e arkeologjisë, po vazhdon aktualisht me skandalin e situatës së tërmetit, pra me menaxhimin e pasojave, ku njerëzit janë akoma në mes të rrugës dhe fondet u përdorën për të bler votat e qytetarëve dursak. Ky abuzim dhe ky korrupsion masiv është kthyer në një kulturë, në një institucion në këtë bashki. Dhe rasti më konkret, më flagrant i fundit është rasti i tregut të frutave perimeve këtu në Durrës. Puna për ndërtimin e tregut të ri të fruta perimeve në Durrës vijon ende, ndërkohë që nuk ka një afat për përfundimin e tyre.